На СБУ пак уморен, пак на ули кат диспонимен, да дашурија првуите да тира тира. Аллаху мора шикја. Кјот мос и кет ндодор кënгтарës. Па нëse нuk i ka ndodhur kënгтарës dikujt në studio i ka ndodhur këtu. Па мос ke ndodhur dikujt. Të mos e zbulojmë, kështu let jet. Në fakt është humor kjo. Ky është një solidarizim me të përvuajturit e dashurisë. Humor është, s'monë. Humor për fejë thaun seriozisht foli. Veç na e marrim me humor. Humor është, s'munësh me kanë një dashurum njëri në gabu. Po, është humor, është satir. Po, tragedia plus koha, barabar komedia. është satir, se ma qëllaj edhe mu ma në fond. Po, komedia, që si thonë komedia, është një tragedi për shpejtuar, kështu në... Ok, si do qoftë konga ishte e bukur, e interpretuar bukur, orkestra në mënyrë... Edhe orkestra... Valerit Maloni, maestro, thank you. Do të themi tash në biset, të fokusohemi të se cili për jush. Miran, ma i riu, je, po fokusohemi të ti. Të njohim si komedian, mirë po duham dim për pasionet tua. Qfar pasionet ka Mirani? Unë pasionet më të madhe këmë pas humorin, dhe shumë ka linë dhe më thonë me kohon, ta një më nuk e këmë bu profesion, këta është edhe i të episoj, që ajo këmë pasionet ma i madhe, në cilin punaj shdë dit, dhe më thonë edhe qash pasionet ma dhe qash që dohet për kushtim, sa që nështë ta nuk del ko për pasionet tjera, po me gjithat, se këmë pas shumë probleme me vendus, kur më ka kërku prej kolegës Albanës. Po edhe një pasion tjetër që... Jo, prit, të ndalemi një të që kjo pasion. Si e more vesh që e ke pasion? Me kënë lunë ti në ato... I vogën në të shkurta... Po, në klasë... Kini partnere. Në klasë dytë, ke fjallë në diçka për aktrem, edhe shpreha dëshire me lujtë me një shfaqet vogël, diçka që organizoj kemë në shkollë, edhe poshtë dhe një farë sakrifice, një farë mandryshë dhe që është do këtë krejtë, për me hinë një rëllë, një diçka pak sa ku mujtë me po, dhe me thonë, si fëmi e vogël që më konë, që me ronë dashurime diçka. Edhe prej aty tani në stëpë këmë kërku vetën, jë më bu dhe audicionit dhe në atë kohë, pëse ka pas pak... Hile. Ka pas hile gjithë qyrë, po. Dhe me thonë, nuk janë morë shumë, edhe në shkolla më marrë me e që duke më morë ma shumë me neve, ma shumë me po për se cilin këmë orientu, ku me vazhdu tutje. Jem në video të tua e ke një partnere. Në zbulo kush është ajo? Po, partnere janë videot e mija, është gjyshja ime. Shumë për cilin me ndojnë që është nana, po ajo është gjyshja. Edhe krej gjyshet janë shumë të ofër ta për nepe, për mesa, dhe e dim ata që i kam prietu. Audicion s'ke pas me pranë. Ja, jo. Më ditje t'ja e regullisht. Di ku desha t'lidhëm, do me thonë talentin e paske nga gjyshja. Nga gjyshja, normal, dashnin mas pare, tani aja normal si krej gjyshet më ka përkrome, që të soka mujt, edhe sot e kam një farë kimije me të, më këm posë dhe partnera tjere, të ka zovo që këm përshmuni me tjera, po kimin nuk e kam me asë njët njëjtë si me gjyshën të emë. So në përshamë kërë i bëj që ato TikToka, nga shta muj me gjeru një 10 herë, 15 herë, dhe i të bëj që shdu ta mën vetë. Thash, kur jem të i editu, gjyshja jam cilën e përshëndes që përna ndjek, e din në disponim kur ma shëja muftyren, e din cëla është hera e duhen, që e kena bu që shkum doshtë one. Kur ma shëja ftyren aje që përkishë jo ne, e shëja që është okej. Për ndryshe, dejtë më shëja e të busqeshën, e din që si kena bu punën mirë. A shpeshe ma tretoj sa jo do këtë mirë dhe më thonë disponim e senë në video, po normalisht e ka moshën e shtyme, shëndeti pak e kalon, po mu më kanë dimu të i për shumë, se ka njerë hargjohën. I pëlqenë se njerës tani e thiren, dhe më thonë të në kohën i kalëzojnë që e kam po në rrugë, njohën, aeros e diqka, ta është në pleshni dhe më thonë vonë, e kam rritë që të farë pike që njerës për një me e dojnë. Qështë e binde? Rastës ka ndodhë, tu mos i kalëzuhesh. Në video 2 tani njerës të lypë me po, tu i kalëzuhë, të komuniku me të, dhe ta është për një me, shumë ma letë bëjmë me të, se diqka, e dina e që ka du me nëziru në pejsoj, ma mirë se na i kusht tjetër në është që është në moshë ma të rejtë. A ta ka dhonë në herë në ide për na i... Po, më rëshumë se në edhe frimzohë në pejsoj, dhe në kam inspirem, pej fjallë, pej seneve të ndryshët.